Sigurisht. Thirrjen e kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Aleksandar Vučić që forcat e kfortë marrin në kontroll verin e Kosovës, Sali Berisha shikon si një skenar të parapërgatitur në New York. Në konferencën e së premtes me median, ish kryeministri, duke cituar burime nga AKB, deklaroi se skenari që sipas tij çon në ndarjen e Kosovës është gatuar në një takim privat në këtë seli dhe gishtin e drejtoi nga Rama dhe Vučić. Në sallat e kësaj selie, në një takim jo publik, dy kryeministra përveç atit Serbis, duke shtrikzuar Albin Kurtin, kanë paraqitur kërkesa komunat me shumicë serbe në veriun e Kosovës të vendosen nën kontrolin e kforit. Se kush ishte personi tretë në takim, nuk është në gjendje ta pohoj. Në këtë burim nuk citohen emrat, duhet jem i hapur. Nuk thuhet se Edi Rama dhe kryeministri i Maqedonisë apo i Malit Zi, por dy thot ai. Ndërkombëtarëve bën thirrje të refuzojnë planet e Ramës, të cilat ishte të lidhura edhe me çështjen e Megonigal në SBA, ku ish agenti FBI ka pranuar akuzat para gjykatës edhe sa i përket veprimtarisë së tij në Shqipëri. Sipas Berishës, Rama është fajtor njësoj si Megonigal dhe shtoi se prokuroria në SBA është duke hetuar për disa vepra penale. Akuza e vetme e pikës akt padis për Edi Ramën që nuk reflektohet në deklaratën e Megonigalit është gjobvenja. Ajo ishte aspekti më i shëmtuar i veprimtarisë si grup kriminal i strukturuar. Kreu i themelimit premtoi se të gjitha provat që ka për këtë dosje do t'ia vënë në dispozicion autoriteteve në SBA dhe atyre në Shqipëri.